profesori austrian Robert Pickler nga Graz, i cili vazhdimisht ka vizituar vendin ton dhe vazhdon të publikoj për jetën dhe kulturën shqiptare në Maqedoni, vjen në Tiran me ekspozitën Eksplorimi një pejsazhi në Galerin Zeta. Punimet janë të dokumentuara në katalog me ilustrime dhe tekste në gjuhën shqipe. I was there in these villages in early 2002. Eksplorimi një pejsazhi buron nga një përfshirje shumë vjeçare me trashëgimit historike dhe format post-socialiste të jetës në zonën e kufirit të Maqedonas shqiptar. Këto foto pasqyrojnë trashëgiminë shumë shtresore që janë të ngulitura në këto pejsazhe. Kapërcimi i regjimit diktatorial në Shqipëri dhe rendit autoritar në Maqedoni nuk çojnë në përmirësimet e shpresuara për të cilën shumë njerëz kishin ndëruar, por nga ana tjetër, hapja e kufive shkaktoi një mobilitet të paqen deri atëherë çka lidhi rajonin me botën. Brenda një kohe shumë të shkurtër dhe mendoj se këto e transmetojnë më së miri. Qëllimi kryesor i ekspozitës është paraqitja e fotografive, diversitetit kulturor dhe etnik që nga zhvillimet e ndryshme shoqërore, ekonomike, politike dhe fetare. Natyra është një pejsa, është një background i asaj çka është sociale, por nuk është se kemi një marrëdhënie të socialës, po themi me natyrën në vetvete. Ajo çka bën këtë landscape në mënyrën si e shohun, ajo çka bën pejsazh, në fakt është kufiri midis dy shteteve, midis Shqipërisë dhe Republikës së Jugosllavisë të Maqedonisë. Ekspozita gjithashtu paraqet zhvillimet historike, ndryshimet në marrëdhëniet ndërtetnike, ndikimi shumë i anshëm i migracionit, ndryshimet arkitektonike, si dhe kultura dalluese në festimet në një botë të karakterizuar nga transformimet e thella. Ekspozita është shumë interesante, një pjesë të fotove dhe i kisha parë më përpara. Është gjithmonë bukur të shikosh se si ose më saktë çfarë ju tërheq vëmendjen dikujt që nuk është rritur në këtë ambient. Është çuditshme dhe interesante ky lloj kombinimi, kombinancë ndërmjet një fotografi të huaj që merr detajet nga kultura shqiptare, edhe pse pak retro, tendenca e Robertit është pak black and white dhe pak në kohën e kaluar, sikur do ta lidhë Shqipërinë pak me kohën e Marubit, me fotografin tonë të famshëm. Le ta quajmë një Marubi austriak të sapo ardhur në Tiranë. Robert Pickler është një fotograf, studiues dhe pedagog i historisë dhe antropologjisë në Evropën luglindore, në Universitetin Karl Franzes Graz, Austri.